skandalet e qeverisë Rama, një plagë e hapur për ekonominë dhe jetën e qytetarëve shqiptar. Qeveria Rama, e cila ka udhëhequr Shqipërinë për disa mandate radhazi, është përballur me një sër skandalesh të përmasave të mëdha, që kanë tronditur themelet e shoqërisë shqiptare dhe kanë lënë pasoja të rënda në të gjitha aspektet e jetës publike dhe ekonomike. Këto skandale, që shtrihen nga korrupsioni i nivelit të lartë deri te keqmenaxhimi i fondeve publike, kanë nxjerrë në pah jo vetëm dobësitë e thella të sistemit institucional, por edhe mënyrën se si ky sistem ka qenë i kapur dhe i manipuluar nga interesa të ngushta politike dhe ekonomike. Ndërsa retorika qeveritare shpesh ka theksuar rëndësinë e reformave dhe përmirësimeve strukturore, realiteti ka dëshmuar se shumë nga këto përpjekje janë shndërruar në mundësi për abuzim dhe përvetësim të burimeve publike. Skandalet kanë shërbyer për të thelluar polarizimin politik dhe për të rritur mosbesimin e qytetarëve në institucione, duke minuar besimin në shtetin e së drejtës dhe në transparencën që duhet të karakterizojë një demokraci funksionale. Efektet negative të këtyre skandaleve nuk kanë qenë të kufizuara vetëm në nivelin ekonomik, ku investimet e huaja dhe zhvillimi i brendshëm janë penguar, por kanë pasur edhe një ndikim të thellë social. Këto zhvillime kanë rritur pabarazit, kanë përkeqësuar cilësinë e shërbimeve publike dhe kanë krijuar një ndjenjë të përgjithshme pesimizmi dhe ndarje midis qytetarëve. Kështu, përtej dështimeve konkrete në administrimin e fondeve publike dhe realizimin e projekteve madhore, qeveria Rama është përballur me një krizë legjitimiteti që kërcënon stabilitetin afatgjatë të vendit dhe perspektivën e tij për të integruar plotësisht në strukturat evropiane. Në këtë kontekst, është e qartë se pasojat e këtyre skandaleve shkojnë përtej ndikimeve të tyre të drejtpërdrejta financiare, duke kontribuar në një erozion të besimit publik dhe në një fragmentim të shoqërisë shqiptare. Ato kanë ndikuar në jetën e përditshme të çdo qytetari, duke reduktuar mundësitë për një jetë më të mirë dhe duke krijuar një ambient ku korrupsioni dhe mosndëshkimi duket se janë normë, në vend që të përbëjnë përjashtimin. 1. Afera e inceneratorëve. Afera e inceneratorëve mbetet një nga skandalet më të mëdha të korrupsionit në Shqipëri. Projektet për ndërtimin e inceneratorëve në disa qytete të vendit, përfshirë Tiranën, Fierin dhe Elbasanin, janë shoqëruar me akuza për shpërdorim të qindra milion eurove. Këto para, që duhet të ishin investuar për përmirësimin e menaxhimit të mbetjeve dhe mbrojtjen e mjedisit, u dyshuan të jenë përvetësuar përmes tenderave të manipuluar dhe kontratave të dyshimta. Ekonomikisht, ky skandal ka dëmtuar rënd buxhetin e shtetit dhe ka rritur borxhin publik. Për qytetarët, efekti është ndjerë në cilësinë e shërbimeve publike dhe në një mjedis më të ndotur, pasi sistemi i menaxhimit të mbetjeve nuk u përmirësua në mënyrën e premtuar. 2. Skandali Tahiri Habilaj. Ish-ministri i brendshëm, Saimir Tahiri, u përfshi në një nga skandalet më të bujshme dhe tronditëse në historinë politike të Shqipërisë, ku ai u akuzua për lidhje të ngushta me një rjet kriminal të specializuar në trafikimin e drogës. Ky rjet, i drejtuar nga klani famëkeq i Habilajve, u akuzua për organizimin dhe menaxhimin e një operacioni të gjerë të trafikimit të kanabisit dhe substancave të tjera narkotike, jo vetëm brenda Shqipërisë, por edhe për eksport në vende të ndryshme të Evropës. Ky skandal, që përfshi një nga zyrtarët më të lartë të qeverisë, jo vetëm që tronditi opinionin publik, por edhe nxori në pah lidhjet e dyshuara të krimit të organizuar me struktura kyçe të shtetit. Akuzat kundër Tahirit e vunë në qendër të vëmendjes mungesën e kontrollit dhe transparencës në institucionet shtetërore, duke ngritur pikpyetje serioze mbi integritetin dhe funksionimin e sistemit të drejtësisë në Shqipëri. Pasojat e këtij skandali u ndjen gjerësisht në arenën ndërkombëtare, ku imazhi i Shqipërisë si një vend në rrugën drejt integrimit evropian u dëmtua rënd. Për Bashkimin Evropian, lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar është një nga kriteret kyçe për pranimin e vendeve të reja anëtare. Skandali Tahiri i dha një goditje të fortë këtij procesi, duke e bërë më të vështirë avancimin e negociatave dhe duke përforcuar perceptimin se Shqipëria mbetet një vend me sfida të mëdha në fushën e sundimit të ligjit. Për investitorët e huaj, ky skandal shtoi dyshimet mbi stabilitetin dhe sigurinë e të bërit biznes në Shqipëri. Një klim ku krimi i organizuar mund të operojë lirshëm brenda institucioneve shtetërore përbën një rrezik të madh për investimet, duke larguar kapitalin e huaj dhe duke penguar zhvillimin ekonomik. Investitorët, të cilët kërkojnë një mjedis të qëndrueshëm dhe të sigurt për të zhvilluar aktivitetin e tyre, u treguan të rezervuar për të hyrë në një treg që u dukse po shndërroi gjithnjë e më shumë në një arenë për aktivitete të paligjshme dhe korrupsion të nivelit të lartë. Për qytetarët shqiptar, ky skandal krijoi një ndjenjë të thellë pasigurie dhe frike.
Krimi organizuar që dikur mund të shihej si një fenomen i largët, tani duke i lidhur ngushtë me vetë strukturat e shtetit. Kjo situatë çoi në përkeqësimin e cilësisë së jetës për qytetarët, pasi ndjenja e mosndëshkimit për kriminalet dhe lidhjet e tyre me politikën bën që ligji dhe rendi të humbisnin besueshmërinë e tyre. Stabiliteti social, që është themeli i një shoqërie të shëndetshme, u vu në rrezik duke thelluar ndarjet dhe polarizimin në shoqëri. Kjo erozionoi më tej besimin e publikut në institucionet shtetërore dhe kontribuoi në rritjen e një ndjenje të përgjithshme mosbesimi dhe pesimizmi për të ardhmen e vendit. 3. Korrupsioni në projektin e UNAZ-së së madhe. Projekti i UNAZ-së së madhe në Tiranë, një nga projektet më të mëdha dhe më të rëndësishme infrastrukturore në kryeqytetin shqiptar, është shoqëruar nga një skandal i rënd korrupsioni që ka tronditur besimin e publikut dhe ka ngritur pikpyetje serioze mbi integritetin e procesit të tenderimit dhe menaxhimit të fondeve publike. Ky projekt, që kishte për synim përmirësimin e infrastrukturës dhe lehtësimin e trafikut në një nga zonat më të ngarkuara të Tiranës, u kthye shpejt në një simbol të abuzimeve me fondet publike dhe keqmenaxhimit të projektit. Tenderat për ndërtimin dhe zgjerimin e UNAZ-së së madhe u kritikuan për mungesën e transparencës dhe për favorizimin e kompanive të caktuara që ishin të afërta me qeverinë. Sipas akuzave, tenderat manipulohen në mënyrë të tillë që të përfitojnë një grusht firmash, të cilat u akuzuan për fryrjen e kostove të projektit për të përvetësuar më shumë fonde publike. Një investigim i mëvonshëm zbuloi se disa prej këtyre firmave kishin paraqitur dokumente të falsifikuara dhe ishin të regjistruara në parajsa fiskale, gjë që shtoi dyshimet mbi legjitimitetin dhe qëllimet e tyre. Për pasoj, ky projekt jo vetëm që u bë simbol i korrupsionit të lartë, por edhe i keqmenaxhimit të resurseve publike, me kosto që u raportuan të ishin fryrë në mënyrë të pabesueshme. Shifra totale e projektit arriti në qindra miliona euro, shumë që të i kalon çdo parashikim fillestar dhe që u financua kryesisht përmes rritjes së borxhit publik. Kjo rritje e borxhit e vendosi Shqipërinë në një pozitë të vështirë fiskale, duke bërë që të devijoheshin fonde të cilat mund të ishin investuar në projekte të tjera infrastrukturore të nevojshme, siç janë përmirësimet në sektorin e shëndetësisë, arsimit apo edhe në zhvillimin e zonave rurale të lëna pas dore. Për banorët e Tiranës, pasojat e këtij projekti ishin shumë dimensionale. Përveç kostos ekonomike, projekti i UNAZ-së së madhe solli edhe probleme të mëdha sociale dhe urbane. Banorët të shumtë u detyruan të zhvendosen nga shtëpitë e tyre, shpeshherë pa kompensimin e duhur, duke shkaktuar shqetësime të mëdha për familjet që humbën vendbanimet e tyre dhe u përballën me vështirësi të mëdha për të gjetur strehim alternativ. Ky proces i zhvendosjes shkaktoi protesta masive nga qytetarët, të cilët e shihnin këtë veprim si një tjetër shfaqje e arrogancës së pushtetit dhe një shpërdorim të së drejtës për pronë. Ndërkohë, në vend që të lehtësonte trafikun, projekti i UNAZ-së së madhe në fazat e para të zbatimit të tij përkeqësoi situatën e trafikut në Tiranë, duke shkaktuar bllokime të gjata dhe të përditshme që ndikuan negativisht në jetën e përditshme të qytetarëve dhe aktivitetet ekonomike të qytetit. Kaosi urban dhe mungesa e një planifikimi të kujdesshëm të punimeve i shtuan kritikat ndaj mënyrës se si qeveria po menaxhonte projektin dhe pasojat e tij afatgjata për zhvillimin e kryeqytetit. Në përmbledhje, skandali i korrupsionit në projektin e UNAZ-së së madhe përfaqëson një shembull të qartë të mënyrës se si abuzimi me fondet publike dhe mungesa e transparencës në proceset e tenderimit mund të shkaktojnë pasoja të rënda jo vetëm në ekonominë e vendit, por edhe në jetën e përditshme dhe mirëqenien e qytetarëve. Ky projekt mbetet një plagë e hapur për shoqërinë shqiptare dhe një kujtesë e hidhur e sfidave të mëdha që Shqipëria vazhdon të përballet në rrugën drejt ndërtimit të një shteti funksional dhe të drejtë. 4. Skandali i Fieri 3D. Projekti i rindërtimit të spitalit në Fier, i prezantuar fillimisht me një skenar të avancuar 3D dhe të propaganduar si një arritje madhore e qeverisë Rama, shpejt u kthye në një skandal të madh që ekspozoi dobësitë e menaxhimit publik dhe përdorimin e propagandës për të fshehur keqmenaxhimin dhe korrupsionin. Ky projekt u promovua si një shembull i shkëlqyer i investimeve të qeverisë në sektorin e shëndetësisë, me premtime për një spital të ri, modern, që do të ofronte shërbime të avancuara mjekësore për qytetarët e Fierit dhe zonat përreth. Megjithatë, realiteti që pasoi ishte shumë larg nga premtimet e bëra. Fillimisht pati vonesa të konsiderueshme në zbatimin e projektit. Premtimet për përfundimin e shpejtë dhe efektiv të spitalit u shtyn vazhdimisht, duke nxitur shqetësime për mungesën e planifikimit të kujdesshëm dhe menaxhimit të duhur të fondeve.
Ndërkohë, përballë këtyre vonesave, qeveria vazhdoi të përdorte imazhe dhe video 3D për të prezantuar një realitet që nuk ekzistonte në terren, duke përforcuar akuzat për manipulim të opinionit publik. Kur më në fund disa pjesë të projektit filluan të zbatohen, u shfaqën probleme serioze me cilësinë e ndërtimit dhe pajisjeve mjekësore. Shumë nga pajisjet dhe teknologjitë e premtuara u zbuluan të ishin të një cilësie më të ulët ose mungonin fare, duke ngritur pikpyetje mbi mënyrën se si ishin shpenzuar fondet publike dhe nëse ato kishin përfunduar në duart e duhur. Ka pasur gjithashtu raporte për tendera të manipuluar dhe për përfshirjen e kompanive që kishin lidhje të ngushta me zyrtarët e qeverisë, duke forcuar dyshimet për korrupsion dhe abuzim me detyrën. Efektet e këtij skandali në sektorin e shëndetësisë ishin të ndjeshme dhe të dëmshme. Shëndetësia shqiptare, e cila tashmë përballej me sfida të mëdha, u godit edhe më shumë nga ky projekt i dështuar. Qytetarët e Fierit dhe zonave përreth, që kishin shpresuar në përmirësimin e shërbimeve mjekësore dhe në një spital të ri modern, u zhgënjën thellësisht kur panë që premtimet nuk u përmbushën. Në vend të një spitali funksional dhe të pajisur mirë, ata mbetën me një strukturë të papërfunduar ose të pajisur dobët, duke i detyruar shumë prej tyre të kërkojnë trajtim mjekësor në qytete të tjera ose jashtë vendit. Kjo situatë ndikoi negativisht jo vetëm në cilësinë e shërbimeve mjekësore të ofruara, por edhe në besimin e qytetarëve tek qeveria dhe institucionet shëndetësore. Përballë një krize të vazhdueshme të shëndetësisë dhe mungesës së burimeve të nevojshme, ky projekt i dështuar i spitalit në Fier simbolizon një tjetër rast ku fondet publike nuk u përdoren për të mirën e qytetarëve, por u shpërdoruan ose u përvetësuan për qëllime personale dhe politike. Në përfundim, skandali i spitalit në Fier është një pasqyrim i problemeve të thella që pllakosin sistemin e menaxhimit të projekteve publike në Shqipëri. Ky rast dëshmon se si propaganda mund të përdoret për të mbuluar realitetin e hidhur të korrupsionit dhe keq menaxhimit, duke dëmtuar rënd besimin e publikut dhe duke lënë qytetarët pa shërbimet që u janë premtuar dhe që kanë nevojë urgjente. 5. Ndërtimi i teatrit kombëtar. Prishja e teatrit kombëtar, një ndërtesë historike me rëndësi të veçantë kulturore për Shqipërinë dhe ndërtimi i një godine të re në vendin e saj, ka qenë një nga vendimet më të kontestuara dhe më të diskutueshme të qeverisë Rama. Ky akt u shoqërua me një val të gjerë protestash nga artistët, aktivistët dhe qytetarët e zakonshëm, të cilët e shihnin këtë vendim si një goditje ndaj trashëgimisë kulturore dhe një përpjekje për të përvetësuar pronën publike në interes të disa zhvilluesve të afërt me qeverinë. Teatri Kombëtar, i ndërtuar në vitet 1930, përfaqësonte jo vetëm një monument të rëndësishëm të arkitekturës italiane të asaj periudhe, por edhe një simbol të rëndësishëm të identitetit kulturor të vendit. Ai kishte një histori të pasur me ngjarje dhe shfaqje që kanë formësuar kulturën dhe artin shqiptar për dekada. Shumë artistë dhe qytetarë argumentuan se ndërtesa duhej të ruaj dhe restauruar, si pjesë e përpjekjeve për të mbrojtur trashëgimin kulturore të Shqipërisë. Në vend të kësaj, qeveria vendosi për prishjen e teatrit kombëtar, duke pretenduar se ndërtesa ishte në gjendje të keqe dhe nuk mund të përballonte më funksionet e saj. Megjithatë, ky vendim u perceptua nga shumë kush si një përpjekje për të shkatëruar një monument historik për të bërë vend për një projekt të ri ndërtimi, që përfshinte jo vetëm një godinë të re teatri, por edhe ndërtesa komerciale dhe banesore në të njëjtën zonë. Ky projekt u pa si një favorizim i hapur ndaj kompanive të ndërtimit që kishin lidhje të ngushta me qeverinë, duke ngritur dyshime të forta për korrupsion dhe abuzim me pushtetin. Ekonomikisht, ky projekt u kritikua ashpër për devijimin e fondeve publike nga investime më të nevojshme dhe urgjente në sektorin e kulturës dhe artit. Ndërsa shumë artistë dhe qytetarë luftonin për ruajtjen e teatrit kombëtar, sektori i kulturës në Shqipëri vazhdonte të vuante nga mungesa e financimeve të duhura. Mungesa e investimeve në teatrot, galeritë dhe institucionet e tjera kulturore ishte dhe mbetet një problem i vazhdueshëm që pengon zhvillimin e mëtejshëm të artit dhe kulturës në vend. Prishja e teatrit kombëtar dhe ndërtimi i godinës së re është parë nga kritikët si një shfaqje e qartë e prioriteteve të qeverisë Rama, që shpesh janë perceptuar si të fokusuara më shumë në projektet e mëdha ndërtimore dhe urbanistike, sesa në mbrojtjen dhe zhvillimin e trashëgimisë kulturore dhe artistike të vendit. Ky vendim u interpretua nga shumë si një tregues i mungesës së vullnetit politik për të ruajtur historinë dhe kulturën kombëtare dhe një dëshmi e ndikimit të interesave të fuqishme të biznesit në vendimet publike. Për qytetarët shqiptar, prishja e teatrit kombëtar ishte një humbje e rëndë, jo vetëm e një ndërtese historike, por edhe e një pjesë të identitetit kombëtar.
Kjo ngjarje çoi në një përçarje të thellë midis qeverisë dhe komunitetit artistik dhe shtoi ndjenjën e pakënaqësisë dhe zhgënjimit në shoqëri. Ndërsa godina e re e teatrit vazhdon të ndërtohet, pyetjet rreth mënyrës se si u realizua ky projekt dhe rreth prioriteteve të qeverisë mbeten të hapura, duke lënë një hije të rëndë mbi të ardhmen e kulturës dhe artit në Shqipëri. 6. Tenderat për rrugët. Manipulimi dhe korrupsioni në tenderat për ndërtimin e rrugëve janë shndërruar në një fenomen të përhapur dhe shqetësues gjatë qeverisjes Rama, duke ngritur pikpyetje të mëdha mbi transparencën dhe ndeshmërinë e proceseve publike të tenderimit. Gjatë këtyre viteve, është vërejtur se tenderat për ndërtimin dhe mirëmbajtjen e rrugëve shpesh janë fituar nga kompani që kanë lidhje të ngushta me zyrtarët e qeverisë ose që kanë kontribuar financiarisht në fushatat zgjedhore të partisë në pushtet. Kjo ka krijuar një sistem të mbyllur dhe të centralizuar ku vetëm një numër i kufizuar kompanish ka akses të vërtet në këto kontrata fitimprurëse. Një shembull i qartë i këtij fenomeni është dhënia e tenderave për disa nga projektet më të mëdha rrugore në Shqipëri, si autostradat dhe rrugët kombëtare që lidhin qytetet kryesore të vendit. Raportet dhe hetimet nga organizatat e shoqërisë civile dhe media kanë zbuluar se disa nga këto tendera janë dhënë me mungesë të plot transparence dhe me kushte favorizuese për kompani specifike, të cilat shpeshherë kanë pasur përvojë të kufizuar në ndërtimin e infrastrukturës së kësaj shkalle. Si rezultat, cilësia e ndërtimit të rrugëve ka qenë shpeshherë e ulët duke sjell probleme të vazhdueshme si çarje, dëmtime të hershme dhe rëshitje toke që kërkojnë riparime të shpeshta dhe të kushtueshme. Kjo situatë ka pasur pasoja të rënda për infrastrukturën e vendit dhe për zhvillimin ekonomik të Shqipërisë. Rrugët e ndërtuara me cilësi të ulët jo vetëm që nuk i përgjigjen nevojave të qytetarëve dhe bizneseve për një transport të sigurt dhe të shpejtë, por ato gjithashtu kanë rritur ndjeshëm kostot e mirëmbajtjes. Për shkak të dëmtimeve të shpeshta, autoritetet janë detyruar të shpenzojnë sasi të mëdha parash nga buxheti i shtetit për riparime dhe ndërhyrje të vazhdueshme, para që mund të ishin përdorur për investime të tjera kritike në infrastrukturë ose në shërbime publike. Për më tepër, ky manipulim i tenderave ka pasur një ndikim negativ në konkurrencën e ndershme dhe në zhvillimin e sektorit të ndërtimit në Shqipëri. Kompanitë që janë përjashtuar nga këto procese ose që nuk kanë lidhje të ngushta me qeverinë kanë gjetur veten në një situatë të pabarabartë, ku mundësitë e tyre për të fituar kontrata publike janë minimizuar. Kjo ka dekurajuar investimet dhe inovacionin në sektor, duke bërë që cilësia e përgjithshme e projekteve infrastrukturore të mbetet e ulët. Për qytetarët shqiptar, kjo ka sjell një infrastrukturë rrugore të dobët që nuk plotëson standardet ndërkombëtare dhe që shpesh është e pasigurt për t'u përdorur. Përdorimi i rrugëve me defekte strukturore dhe dëmtime të vazhdueshme ka kontribuar në një rritje të aksidenteve dhe ka përkeqësuar cilësinë e jetës për qytetarët, veçanërisht në zonat rurale ku rrugët janë jetike për aksesin në shërbime bazike si edukimi dhe shëndetësia. Në përfundim, manipulimi dhe korrupsioni në tenderat për ndërtimin e rrugëve gjatë qeverisjes Rama kanë çuar në një sistem infrastrukturor të dobët që nuk përmbush nevojat e qytetarëve dhe që vazhdon të konsumojë burime të vlefshme publike pa ofruar rezultatet e premtuara. Kjo situatë ka frenuar zhvillimin ekonomik të vendit, duke penguar lidhjen efikase të tregjeve dhe duke rritur ndjeshëm kostot për mirëmbajtjen dhe riparimin e rrugëve, të cilat duhet të jenë motorët e zhvillimit ekonomik dhe përmirësimit të cilësisë së jetës për qytetarët shqiptar. 7. Kriza e energjisë dhe privatizimi i kesh. Menaxhimi i dobët i krizës energjetike dhe privatizimi i sektorëve kyç të energjisë në Shqipëri kanë krijuar një situatë të rëndë për ekonominë e vendit, duke lënë pasoja të thella dhe afatgjata në stabilitetin ekonomik dhe mirëqenien e qytetarëve. Kriza energjetike e shkaktuar nga një kombinim faktorësh si menaxhimi i pamjaftueshëm i burimeve energjetike vendore, mungesa e investimeve të qëndrueshme dhe ndryshimet klimatike, u përkeqësua nga politikat e qeverisë që shpesh u kritikuan për mungesë transparence dhe për favorizim të interesave të ngushta. Në përpjekje për të përballuar krizën dhe për të siguruar një furnizim të qëndrueshëm me energji, qeveria ndërmori një sër privatizimesh në sektorin e energjisë, duke përfshirë shitjen e operatorëve të rëndësishëm dhe aseteve kritike. Privatizimet u justifikuan me nevojën për të modernizuar sektorin dhe për të tërhequr investime të reja, por procesi u kritikua gjerësisht për mungesë të një planifikimi strategjik dhe për favorizimin e kompanive të huaja ose të lidhura me qarqe të caktuara politike. Shpeshherë, këto privatizime u bën në kushte të dyshimta dhe me vlerësime të ulta të aseteve, duke lënë në hije interesat e qytetarëve dhe të ekonomisë kombëtare.
si rezultat i këtij menaxhimi të dobët dhe të kontestuar, kostot e energjisë për qytetarët dhe bizneset u rritën ndjeshëm. Përballja me tarifat të larta për energjinë elektrike, që shpesh ishin rezultati kontratave të pafavorshme dhe mungesës së konkurrencës në treg, e rëndoi edhe më tej gjendjen ekonomike të shumë familjeve dhe bizneseve shqiptare. Për qytetarët, kjo do të thoshte më pak para për shpenzimet e tjera jetësore, ndërsa për bizneset, veçanërisht ato të vogla dhe të mesme, kjo përfaqësonte një barë të rëndë që kufizonte aftësinë e tyre për të rritur prodhimin dhe për të qëndruar konkurruese në tregjet e brendshme dhe të jashtme. Mungesa e investimeve në infrastrukturën e brendshme energjetike dhe rritja e varësisë nga importet e energjisë përkeqësuan më tej situatën. Shqipëria, e cila ka një potencial të madh për prodhimin e energjisë nga burimet hidrike, u gjend në një pozitë ku duhej të importonte sasi të mëdha energji nga vendet fqinje, shpesh me kosto të larta dhe të paqëndrueshme. Kjo rritje e varësisë nga importet ekspozoi ekonominë shqiptare ndaj luhatjeve në çmimet ndërkombëtare të energjisë dhe shërbeu si një pengesë për zhvillimin afatgjat ekonomik të vendit. Pasojat afatgjata të kësaj krize janë të shumta dhe të ndjeshme. E para, konkurrueshmëria e ekonomisë shqiptare u dëmtuan ndjeshëm, duke bërë që investitorët e huaj dhe vendas të hezitojnë të investojnë në një mjedis ku kostot e energjisë janë të larta dhe të paqëndrueshme. E dyta, rritja e varësisë nga importet e energjisë ka dobësuar sigurinë energjetike të vendit, duke e bërë atë më të prekshëm ndaj krizave ndërkombëtare dhe ndryshimeve gjeopolitike. Përveç kësaj, mungesa e një strategjie të qartë për zhvillimin e burimeve të rinovueshme të energjisë dhe për përmirësimin e eficiencës energjetike ka kufizuar kapacitetet e Shqipërisë për të përballuar sfidat e ardhshme në sektorin e energjisë. Në përfundim, menaxhimi i krizës energjetike dhe privatizimi i sektorëve kyç të energjisë nën qeverinë Rama kanë krijuar një sfidë të madhe për ekonominë shqiptare. Këto politika kanë sjell një rritje të kostove për qytetarët dhe bizneset, kanë ulur konkurrueshmërinë e ekonomisë dhe kanë rritur varësinë nga importet e energjisë, duke lënë vendin në një pozitë të brisht përballë sfidave të ardhshme energjetike dhe ekonomike. Kjo situatë kërkon një rishikim të thellë të strategjisë së energjisë dhe një fokus më të madh në zhvillimin e burimeve të brendshme dhe në përmirësimin e eficiencës së sektorit. 8. Shkolla Nën Tereza. Ndërtimi i shkollave të reja pas tërmetit të vitit 2019, një nga projektet më të rëndësishme në kuadër të rindërtimit të infrastrukturës publike në Shqipëri, është shoqëruar me kritika të forta për cilësinë e dobët të ndërtimit dhe për koston e lartë të realizimit të tyre. Pas tërmetit katastrofik, qeveria shqiptare shpalli një program të gjerë rindërtimi që përfshinte ndërtimin e shkollave të reja për të zëvendësuar ato të dëmtuara ose të rënuara nga fatkeqësia natyrore. Megjithatë, ky program, i cili duhej të kishte për qëllim përmirësimin e sigurisë dhe cilësisë së mjediseve arsimore për mira nxënës, u bë shpejt objekt i kritikave për keq menaxhimin dhe abuzimin me fondet publike. Një nga problemet më të theksuara ishte cilësia e dobët dhe ndërtesave të reja. Inspektimet dhe raportet nga tereni zbuluan se shumë prej këtyre shkollave ishin ndërtuar me materiale të cilësisë së ulët dhe me mungesë të respektimit të standardeve ndërkombëtare të ndërtimit. Në disa raste, u raportua se shkollat e reja kishin probleme serioze strukturore, si çarje në mure, lëvizje të tokës dhe defekte në sistemet e kanalizimeve dhe instalimeve elektrike, që krijonin rreziqe të mëdha për sigurinë e nxënësve dhe stafit mësimor. Këto defekte, të cilat janë të papranueshme për ndërtesat të reja, ngritën dyshime mbi procesin e tenderimit dhe mbi cilësinë e kontratave të ndërtimit të dhëna për këto projekte. Kostot e larta të këtyre shkollave ishin gjithashtu një burim i madh kritikash. Në shumë raste, buxhetet për ndërtimin e shkollave të reja u tejkaluan ndjeshëm, dhe kjo u pasi rezultati i keqmenaxhimit dhe korrupsionit. Raportet treguan se kontratat për ndërtimin e këtyre shkollave shpesh i përfitonin kompani të lidhura me zyrtarët e qeverisë, të cilat merrnin pjesë në tendera të dyshimt dhe me mungesë të konkurrencës reale. Në vend që të përdornin burimet publike për të ndërtuar shkolla cilësore dhe të sigurta, këto kompani duket se përfituan në mënyrë disproporcionale, duke sjell një ngritje të kostove dhe një ulje të cilësisë së projekteve. Pasojat e këtij keqmenaxhimi janë të thella dhe të shumëfishta. Së pari, siguria e mira nxënësve është vënë në rrezik, pasi shkollat që duhet të ishin vendet më të sigurta për ta, tani paraqesin rreziqe të konsiderueshme për shkak të ndërtimit të dobët. Ky fakt është veçanërisht shqetësues në një vend që është ende i ndjeshëm ndaj tërmeteve dhe fatkeqësive të tjera natyrore.
Së dyti, shpërdorimi i fondeve publike në një sektor kaq të rëndësishëm si arsimi ka dëm të madh afatgjat për vendin. Në vend që të investohen në përmirësimin e cilësisë së edukimit dhe në ndërtimin e infrastrukturës që i përgjigjet nevojave të shekullit të 21-të, paratë e taksapaguesve janë përdorur për të pasuruar një grusht njerëzish të lidhur me qeverinë, duke lënë pas një trashëgimi të infrastrukturës së dobët dhe të papërshtatshme. Ky skandal, ashtu si shumë të tjerë në sektorin publik shqiptar, tregon një problem të thellë dhe të vazhdueshëm me transparencën dhe ndeshmërinë në menaxhimin e projekteve të mëdha publike. Për shumë qytetarë shqiptar, ky është një shembull tjetër i mënyrës se si interesat personale dhe korrupsioni kanë përparësi ndaj interesit të përgjithshëm dhe mirëqenies së publikut. Në përfundim, rasti i ndërtimit të shkollave të reja pas tërmetit është një thirrje e fortë për reformë të thellë dhe për një llogaridhënie më të madhe në mënyrën se si menaxhohen fondet publike dhe realizohen projektet e infrastrukturës në Shqipëri. 9. Pastrimi i parave dhe lidhjet me krimin e organizuar. Lidhjet e dyshuara të zyrtarëve të qeverisë shqiptare me krimin e organizuar dhe pastrimin e parave përmes projekteve të ndryshme ndërtimore dhe koncesioneve janë ndër çështjet më të diskutuara dhe shqetësuese që kanë tronditur besimin e qytetarëve në institucionet shtetërore. Ky fenomen nuk është i izoluar, por është përhapur në shumë aspekte të jetës politike dhe ekonomike të vendit, duke krijuar një klim të përgjithshme mosbesimi dhe pasigurie. Një nga rastet më të njohura dhe më të diskutueshme është ai ish ministrit të brendshëm, Sajmir Tahiri, i cili u akuzua për lidhje të ngushta me grupin kriminal të Habilajve, një klan i fuqishëm i përfshirë në trafikimin ndërkombëtar të drogës. Ky rast tronditi vendin dhe nxori në pah një realitet të hidhur, ku krimi i organizuar jo vetëm që kishte arritur të depërtonte në struktura kyçe të shtetit, por edhe të ndikonte në vendimmarrjen e lartë politike. Edhe pse Tahiri mohoi akuzat, procesi gjyqësor kundër tij dhe hetimet që pasuan zbuluan një rrjet të ndërlikuar lidhjesh dhe veprimesh që dëmtuan imazhin e institucioneve shqiptare. Pastrimi i parave përmes projekteve të ndërtimit ka qenë një tjetër fushë e ndjeshme ku janë ngritur akuza për korrupsion dhe krim të organizuar. Ndërtimi i projekteve madhore si hotelet luksoze, resortet bregdetare dhe komplekset banesore në zona strategjike është shpesh shoqëruar me dyshime për përfshirjen e parave të pista. Shumë nga këto projekte janë financuar nga kompani të regjistruara në parajsa fiskale ose nga individ me burime financiare të dyshimta, të cilët dyshohen se përdorin ndërtimin si një mënyrë për të legalizuar paratë e fituara nga aktivitetet kriminale. Një nga skandalet më të mëdha në këtë drejtim ishte ai i Lazaratit të Ri, ku hetimet treguan përfshirjen e disa zyrtarëve lokal në trafikimin e drogës dhe në pastrimin e parave përmes projekteve ndërtimore në zonën e jugut të Shqipërisë. Edhe pse Lazarati, një fshat i njohur për kultivimin e kanabisit, u shkatërua nga forcat e rendit, aktiviteti i grupeve kriminale vazhdoi në forma të tjera, shpesh në bashkëpunim me element të korruptuar brenda administratës lokale dhe qendrore. Koncesionet publike, një tjetër fushë ku akuzat për korrupsion dhe lidhje me krimin e organizuar janë të shumta, kanë qenë objekti kritikave të ashpra. Një nga rastet më të diskutueshme është koncesioni për inceneratorët, ku disa kompani të përfshira në ndërtimin dhe menaxhimin e inceneratorëve për mbetje të ngurta janë akuzuar për mashtrim dhe përfitime të palishme nga fondet publike. Sipas hetimeve, këto kompani jo vetëm që kanë shpërdoruar fonde publike, por edhe kanë përdorur koncesionet si një mënyrë për të pastruar para nga aktivitete të palishme. Pasojat e këtyre lidhjeve të dyshuara dhe aktiviteteve kriminale kanë qenë të rënda për ekonominë shqiptare. Rritja e kriminalitetit ka krijuar një mjedis të pasigurt për qytetarët, duke rritur frikën dhe duke dobësuar besimin në forcat e rendit dhe në sistemin gjyqësor. Për bizneset dhe investitorët e huaj, ky mjedis i pasigurt dhe i korruptuar është bërë një pengesë serioze për investimet në Shqipëri. Shumë kompani ndërkombëtare kanë hezituar të hyjnë në tregun shqiptar, duke e konsideruar atë një mjedis të rrezikshëm dhe të paqëndrueshëm për shkak të ndikimit të madh të krimit të organizuar dhe korrupsionit në ekonominë e vendit. Për qytetarët shqiptar, pasojat janë ndjerë në mënyra të ndryshme. Rritja e kriminalitetit dhe përfshirja e zyrtarëve shtetëror në aktivitete të palishme ka krijuar një ndjenjë të përgjithshme pasigurie dhe mosbesimi në institucionet shtetërore. Shpërdorimi i fondeve publike dhe pastrimi i parave përmes projekteve ndërtimore dhe koncesioneve ka bërë që burimet që mund të përdoreshin për përmirësimin e shërbimeve publike, infrastrukturës dhe arsimit të përfundojnë në duart e grupeve kriminale dhe të korruptuara, duke dëmtuar zhvillimin e vendit dhe mirëqenien e qytetarëve.
në përfundim, lidhjet e dyshuara të zyrtarëve të qeverisë me krimin e organizuar dhe pastrimin e parave përmes projekteve ndërtimore dhe koncesioneve kanë pasur një ndikim thellësisht negativ në Shqipëri. Ato kanë tronditur besimin e qytetarëve në institucione, kanë rritur kriminalitetin dhe pasigurinë dhe kanë ulur ndjeshëm konkurrueshmërinë e ekonomisë shqiptare, duke penguar zhvillimin afatgjatë dhe integrimin e vendit në strukturat evropiane dhe ndërkombëtare. Ky skandal është një nga sfidat më të mëdha që Shqipëria duhet të përballet për të ndërtuar një shtet funksional dhe një ekonomi të qëndrueshme. 10. Skandali i koncesionit të sterilizimit të pajisjeve mjekësore. Skandali i koncesionit të sterilizimit të pajisjeve mjekësore është një nga çështjet më të fundit dhe më të përfolura që ka tronditur sektorin e shëndetësisë në Shqipëri. Ky skandal përfshin një kontratë publike shumë vjeçare, e dhënë për një kompani private për sterilizimin dhe mirëmbajtjen e pajisjeve mjekësore në spitalet publike të vendit. Koncesioni, i cili përfshinte një sasi të madhe fondesh publike, është akuzuar për keq menaxhim të rëndë dhe shpërdorim të fondeve, duke lënë sektorin e shëndetësisë në një gjendje të dobët dhe duke ngarkuar qytetarët me kosto të larta për shërbime bazike. Kontrata për sterilizimin e pajisjeve mjekësore u nënshkrua në vitin 2015 dhe përfshinte një periudhë shumë vjeçare me një vlerë të përgjithshme prej qindra milion eurosh. Kompania që fitoi këtë koncesion, Sani Service, u ngarkua me përgjegjësinë për sterilizimin dhe mirëmbajtjen e pajisjeve kirurgjikale në spitalet publike të Shqipërisë. Megjithatë, që nga fillimi, kjo marrëveshje u kritikua ashpër nga opozita politike, organizatat e shoqërisë civile dhe ekspertët e shëndetësisë për mungesë transparence, për favorizimin e një kompanie të vetme dhe për çmimet e fryra që u vendosën për shërbime. Sipas raportimeve të ndryshme, Sani Service arriti të siguroi këtë kontratë përmes një procesi të dyshim tenderimi, ku konkurenca reale mungonte dhe ku dyshimet për ndikime politike dhe lobim të fortë ishin të pranishme. Kjo kompani, që më parë kishte pak ose as pak përvojë në këtë sektor specifik, u akuzua se nuk ishte në gjendje të përmbushte standardet e kërkuara për sterilizimin e pajisjeve mjekësore, duke vendosur në rrezik sigurinë e pacientëve dhe cilësinë e shërbimeve mjekësore. Një nga aspektet më problematike të këtij koncesioni ishte kostoja e lartë që ju ngarkua shtetit dhe rrjedhimisht qytetarëve shqiptar. Çmimet për shërbimet e sterilizimit u kritikuan për të qenë të fryra në mënyrë të pashpjegueshme, duke krijuar një barr të rëndë për sistemin shëndetësor publik. Për më tepër, shumë spitale raportuan probleme të vazhdueshme me sterilizimin dhe furnizimin e pajisjeve kirurgjikale, gjë që ndikoi negativisht në shërbimet e ofruara dhe në sigurinë e pacientëve. Ka pasur raste ku spitalet kanë qenë të detyruara të shtyjnë operacionet për shkak të mungesës së pajisjeve të sterilizuara në mënyrë të duhur, duke rritur rrezikun për komplikime shëndetësore për pacientët. Pasojat e këtij skandali janë ndjerë thellësisht në sektorin e shëndetësisë. Burimet e kufizuara financiare të sistemit shëndetësor publik u devijuan në drejtim të kësaj kontrate të diskutueshme, duke reduktuar burimet e disponueshme për shërbimet e tjera esenciale. Kjo ka përkeqësuar më tej problemet e sistemit të shëndetësisë, i cili tashmë përballet me sfida të shumta, përfshirë mungesën e pajisjeve të avancuara, kushtet e vështira të punës për stafin mjekësor dhe mungesën e barnave esenciale. Një tjetër pasojë e rëndë e këtij skandali është rritja e kostos për qytetarët. Për shkak të çmimeve të fryra të shërbimeve të sterilizimit, shumë spitale publike u detyruan të transferojnë një pjesë të këtyre kostove tek pacientët, duke rritur tarifat për shërbimet mjekësore. Kjo rritje e kostove ka bërë që shumë shqiptarë, veçanërisht ata me të ardhurat të ulta, të kenë vështirësi në përballimin e shërbimeve shëndetësore bazë, duke çuar në ulje të aksesit në kujdesin shëndetësor dhe në rritje të pabarazisë në sistemin e shëndetësisë. Në përfundim, skandali i koncesionit të sterilizimit të pajisjeve mjekësore është një shembull i qartë i keqmenaxhimit dhe shpërdorimit të fondeve publike në sektorin e shëndetësisë shqiptare. Ky rast ka dëmtuar rënd besimin e qytetarëve në institucionet publike, ka përkeqësuar cilësinë e kujdesit shëndetësor dhe ka rritur ndjeshëm kostot për shërbimet mjekësore, duke lënë një plagë të thellë në sistemin e shëndetësisë që do të kërkojë shumë kohë dhe përpjekje për të shëruar. Përfundime. Skandalet e qeverisë Rama kanë lënë pasoja të pashlyeshme në ekonominë dhe jetën e përditshme të qytetarëve shqiptar. Për më shumë se një dekadë, korrupsioni i thellë, keqmenaxhimi i fondeve publike dhe favorizimi i interesave të ngushta kanë përkeqësuar situatën ekonomike, duke ulur standardet e jetesës, rritur varfërinë dhe shtuar pabarazinë.
Mungesa e transparencës dhe llogaridhënies ka krijuar një klim të rënd pasigurie dhe mosbesimi, ku qytetarët janë lënë të ndjejnë se shteti që duhet t'i mbrojë dhe t'i shërbejë ka kthyer shpinën ndaj tyre. Çdo skandal, çdo abuzim me pushtetin, çdo fond publik i shpërdoruar është një goditje ndaj besimit të qytetarëve në demokraci dhe një shtytje drejt një sistemi ku drejtësia dhe barazia janë thjesht iluzione. Për shqiptarët e zakonshëm, këto skandale nuk janë vetëm tituj në lajme, por përballja e përditshme me një realitet të vështirë, rrugë të dëmtuara, spitale të paisura dobët, shkolla që rrezikojnë sigurinë e fëmijëve, dhe një ekonomi që nuk ofron mundësi për të ardhmen. Përmirësimi i situatës kërkon shumë më tepër se fjalë dhe premtime boshe. Ai kërkon një reformë të thellë dhe gjithëpërfshirëse, ku transparenca dhe llogaridhënia nuk janë vetëm parola, por parimet themelore mbi të cilat duhet të ndërtohet qeverisja. Nevojitet një rikthim te vlerat e ndeshmërisë dhe integritetit, ku ata që shkelin besimin publik të përballen me pasojat e veprimeve të tyre dhe ku fondet publike të përdoren për të ndërtuar një të ardhme më të mirë për të gjithë, dhe jo për të pasuruar një grusht njerëzish. Në këtë pikë kthese, është e qartë se vazhdimi i mbështetjes për një qeveri të kapur nga skandalet dhe korrupsioni është një dështim i demokracisë dhe një tradhti ndaj brezave të ardhshëm. Çdo votë për të ruajtur status quo është një votë për të ruajtur varfërinë, pabarazinë dhe pasigurinë. Është koha për një ndryshim të thellë dhe të mirëfillt, për një qeverisje që vë interesat e qytetarëve të zakonshëm mbi interesat personale dhe që punon për të ndërtuar një të ardhme të ndritur për Shqipërinë. Vetëm përmes një angazhimi të sinqert për reformë, drejtësi dhe transparencë mund të rindërtohet besimi i humbur i qytetarëve në institucionet e tyre dhe të krijohet një shoqëri e drejtë dhe e barabartë për të gjithë. Në këtë moment kritik, çdo qytetar duhet të reflektojë për të ardhmen që dëshiron për veten dhe për fëmijët e tij dhe të veprojë me përgjegjësi, duke refuzuar qeverisjen e kaluar dhe duke kërkuar ndryshim përmes votës. Shqipëria ka nevojë për një kapitull të ri, dhe ky kapitull fillon me fundin e mbështetjes për një qeveri që ka dështuar kaq thellë në detyrën e saj themelore, të shërbejë dhe të mbrojë popullin e saj.